Kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut, Afrim Kashi, u takua me kryetarin e Asamblesë së Madhe Popullore të Turqisë, Numan Kurtulmush. Pas takimit, Kashi tha se Turqia është një mik i madh për Maqedoninë e Veriut. Ai tha se marrëdhëniet dypalëshe me Turqinë janë në nivel të lartë dhe se janë të kënaqur që marrëdhëniet mes dy parlamenteve vazhdojnë në platforma të ndryshme. Republika Turqie e nash golem podrëzhuaç. Republika e Turqisë është mbështetës i madh i Yni, mik i madh, me cilin gjithmonë kemi pasur dhe shpresoj në të ardhmen një bashkëpunim të shkëlqyer. Edhe pse nuk jemi fqinj drejt për së drejti, ne në Maqedoninë e Veriut shpesh themi se Turqia është një ndër fqinjet tanë më të vlefshëm dhe më të mirë. Ndërkaq, Kurtulmush theksoi se prania e qytetarëve me origjinë nga Maqedonia e Veriut në Turqi dhe qytetarëve me origjinë turke në Maqedoninë e Veriut është një urë solide që do të rrisë bashkëpunimin e fortë mes dy vendeve. Kryeparlamentari Kurtulmush tha gjithashtu se Turqia dhe Maqedonia e Veriut kanë disa pikpamje të përbashkëta për çështjet rajonale dhe globale. Bu dynjanën birçok yerinde. Sidomos ne shohim se ka tensione theksuara pothuajse në të gjithë rajonet përreth Turqisë dhe fatkeqësisht ka konflikte dhe disa sulme në jugun ton, ashtu si në lindjen e mesme. Në këtë kontekst, veçanërisht në rajonin e Ballkanit, i cili ka një strukturë multikulturore, multietnike, multifetare, rritja e solidaritetit dhe bashkëpunimit midis kombeve dhe sigurimi i stabilitetit dhe paqes janë fokusi kryesor i marrëdhënieve tona me vendet e këtij rajoni. Kryeparlamentari turk shpreson se Maqedonia e Veriut duhet të jetë në gjendje të bëjë një ishull stabiliteti në Ballkan, duke ruajtur strukturën e saj multikulturore. Ndërkaq, Gashi vuri në dukje rëndësinë e vizitave dhe ftoi kryeparlamentarin turk ta vizitoj Maqedoninë e Veriut. Gjatë vizitës së tij në Turqi, kryeparlamentari Afrim Gashi është takuar edhe me presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan si dhe me ministrin e jashtëm Hakan Fidan.